Gjezaj, tek emri i Sali Berishës si kandidatur për kryeministër, besoj se edhe retorika e tij i përgjigjej kësaj ambicie, në fakt edhe nuk e ka fshehur, nuk ka qenë misterios, por duket se tashmë ka indikacione informative që flasin edhe për divergjenca në rreshtin opozitar në këtë drejtim, ndoshta duken ende larg këtij hapi për të formalizuar përfundimisht. Unë mendoj këtë gjë, Alba, që problemi i opozitës sot është ajo deklarata kur sekretari i shtetit amerikan Blinken u pyet se pse nuk takuat asnjëri në opozitë. Deklarata që s'kishte deklaratë. Dhe ai tha që unë mora mjaftushëm nga Shqipëria. Herë tjetër, a se kishte në agendë opozitën shqiptare. Dhe për mua problemi i vërtet opozitës shqiptare sot është izolimi i thellë ndërkombëtar në të cilët ajo ndodhet. Dhe unë e thash pak më përpara, thash që sigurisht Zoti Berisha ka popularitetin dhe leadershipin e tij, por Zoti Berisha është e mira dhe e keqja në të njëjtën kohë e këtij formacioni politik. Dhe një kandidat për kryeministër, i cili, gjykimin tim, e mira në kuptimin që është i vetmi që ka popularitetin kryesor dhe mbështetës nga i formacion politik, por e keqja është që realiteti në këto dy vite ka treguar që është në izolim total ndërkombëtar. Zoti Berisha jo tani që është në arrest shtëpie, por kur ka qenë i lirë, nuk ka takuar asnjë homolog evropian, nuk ka takuar asnjë homolog amerikan apo britanik, madje nuk ka takuar asnjë homolog të botës shqiptare në rajon. Kjo po thoni është pas momentit të shpallës në gratë të tij. Pa ty do dile. Pas momentit të shpallës në gratë. Pra Zoti Berisha nuk ka takuar dot as ambasadorin kosovar në Shqipëri, e jo më ndonjë ambasador tjetër. Sepse pas shpallës në gratë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë së Madhe, pa e hyrë debatit. Jo, sepse do t'i kthehemi një debat të vjetër që është bërë prej kohësh. Dhe lobimin, dakord tjetër gjë, por ky është fakti. Dhe problemi më i madh i Zotit Berisha në gjykimin tim është pikërisht izolimi ndërkombëtar që ka.